Një mërma të ndërbërën. Një mërma të dashur miq, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të ditës së enjte, 2 qershor 2022 në Fejkof, si gjithmonë me Gonin dhe Gjefrin. Në respekt të kodit etik, por dhe të asaj që vendosur nga qeveria, ditë zi e natyrisht që ne do të respektojmë mungesën e atmosferës gazmore të kësaj mbrëmje, për të qenë brenda gjithë konceptit njerëzor të respektit dhe me këtë rast dhe në emër të Fejkof përcjellim ngushëllime të më sinqerta për familjen e të ndjerit ish presidentit Bujar Nishani, i cili sot u përcoll për në banesën e përjetshme. Le të kthehemi tek ngjarjet tona. Ngjarje. Me të vërtet dikur kur kam qenë fëmijë mbaja mend që Xhaxhi Enver thoshte që ne jemi fanar ndriçues në Europë. Edhe më gjerë, po. Në Europë, më fjalë, jo në botë. Por kjo më është më fjalë sepse e krurita nuk e besoja. Thë një vend i vogël, ne për çfarë dëmi fanar? Pa që është fanari, unë. Se si e di fanarin ti gjatë madhe? Fanare, unë. Mirë, më temë kush e konkretizoj. A. Se qa bëri Xhaxhi Enver për të qënë fanar ne? Që vini gjithë partitë marxiste-leniniste në Tiranë. Po pra, edhe elektrifikovi këtë vend kaq të vogël dhe shpërtheu dritë. Ajo është fanari që elektrifikua, po ti e merr në kuptimin e ndriçimit ta. Po, po të... jo, Jeffrey. Me qiri. Të bëmave, të veprave, të atyre që bëjnë. Dhe njeriu që e bëri Shqipërinë fanar, ndriçues në botë, është Edi Rama. Si Edi? Edi Rama fanar ndriçues në Shqipëri. O Jeffrey, e përsëritja. O Si po i dishi më njërë, por... A i e tha, Xhaxhi Enver e tha me gojë, por nuk ka rriti ta bënde do të fanarë Shqipërinë. Kurse kjo... Ju adhe i syve. Kjo e fanarosi. A qarë thua? E fanarosi. Ti nuk e imaginon, o Gjefri, që gjithë bota njerëzimi kanë këthyrë sytë nga Shqipëria. Se duket një vënd i vogël në duke, po ka vënd të vinë këtu nga gjithë bota. Të vinë? Të gjithë nevojtarë, të vinë mërë. Merë, të gjithë nevojtarë. Një nevojtarë, kush ka nevoj? Kush ka nevoj? Kush ka nevoj, të vi. Por le të vinë. Të vi. O, Gjefri. A, por kemi. Ne kemi të gdhëndur. Shqiptari, shtëpinë e ka për mikun, për zotin dhe për mikun. Po jo për mikun që efton ti. A ju që vjenë vetë? Të traket. A... Po ti e kejo, si e themi në neve dhe për atë për armikun. Për shumë, befjala unë, tep të vërtetën, po të me lesh, unë e vras mondin. E vras. Edhe po trokiti të thotë aman. A jo, kështu jo. Shon. Troket mondi tek mua, bujrum i themun. Ja, për të ngrënë, se unë fasule. Po. Ha fasule mondi, edhe do iki në mëngjes. I themun, mondi miku, tani ruhu. Këtë besa e shqiptarit. E lajmëron. E pra, po këtë ka janë cilësit të traditës dhe pritjen që i kanë bërë ata një Japoni. Kuma? Një Japoni. Që Japoni? Ku e pritjen? O, agron, a ju ishte... Australi? New York. Kure? New York. Në New York e pritjen? Po, vatja ju që mori Shqipëria për një muaj do kryesoj... Po, do jetë, po. Qa do kryesoj, Gjefrit, se ka memoria të shkurtër? Do kryesoj këte, mo, që je purdhër për luftë, ose e të rejtja, kupton, ose si quet kjo, ka një imë, po, me pak fjatë. E më të sigurisë, se qarë, tash. Këshillin të sigurisë? E, sigurisë, të organizatës kojnë bashkuara. E, qarë, tash. Jo, e sikur se dije ti, më le mua, kështu, e... Tash i më digjo mua. Kemi kota të meremi dhe më në një tjetër. Qa tha? A kemi kota, rrim që rrim këtu. Dhe vetë të flasi të shumë. Eshtë një organizatë që jepë nga këto. Dekoratat? A që të merte edhe nëjë dekoratë, thua? Përse atë darkë nga shumë. Ti organizove? E, po ata ishin gjithë të uaj, po shqiptarë? Mësa? Kishte të shkartisur ishë. E, po qa pritje që i bërë? Kishte traditë. Amo, jepe mundis në manë 4 orë tani, gjoja, ina të qorë. Kjo pëse se lëshonë? Po, se i Tonight, I am over the moon that one of those whose lives he has changed forever is here with us. And believe me, 9 months ago, none of us would have dreamed this would be possible. I'm so excited. I want to thank you, Mr. Prime Minister Rama, for welcoming us to
Albania with open arms. We can never thank him enough because of what he have done for us. Because of him, we have and our children have a future now. And no one deserves it more than he. And I can say, I can bravely say that he is our hero. And yes, of course, me and Zari, we both are so grateful to be here tonight with you all and to join in presenting this award to Mr. Prime Minister Rama. And as I said, no one deserves it more than him. Mbyllë, mbyllë. Ha? Mbyllë atësh. Ua. Te la pagoj. Pagoj? Ha? Po pa sa qa u bë? Mori atë. Rotën? Që rotë ma është këshua jo? Pa qka madhë? Suvenirin, ha? Se s'po gjenja pjallë. Mori suvenirin? Suvenirin, mori. Qa thua? Edhe u bënua sa i... Suvenir thonë dhurat? Sa i gvendën ata, u bënua, si kupa. Si kupa? E mori atë. Meru qik me lape dhe sa ta është. Pa, ishte atë në salë, se se pash. Pa, ishte atë. Në mesë salës? Në mesë. Ore, mondi. Shumë të rrë qua njësë. Your Excellency, if you will please join us on stage. Urdo. Organizata Amerikane i ofit impruses se sa më workshop që në qender të aktivitetit të saj ka programet edukuese veçmas për fëmijët, i da Kryeministrit Edi Rama qëmimin e leadershipit botror që mban emrin e themeluesës Jan Gans Koney. Vlerësimi i erdhi si mirënjohje për strehimin e përkohshëm të mbi 2000 afganëve në vendin ton, pasi jeta e tyre rrezikohej nga regjimi taliban. Leadership botror, more. Po unë dhe përse kemi këtë thotë. Qa thua? E, mira, ndërë, mirë. Si në zishtë do në marrin Edi Ramën ata? Po, duhet për një... Por, Gjefri, po ti punon për Shqipërinë, po punon për botën, se s'po të marrë vesh. Ore, po bërë... Por, mos je Sorosian ti? Po, që ne unë Sorosian? Po, Sorosian, po përna heqë Edi Ramën këte? Po, do ikë për një vend më të mirë, më voni. Po, si do ikë për këtë, qatë ku të të lërë këte? Po, dhe ne nuk do në lërë mbas dore. Si do? Mos u tremt. Por tani të kujtojt atëre kur vdi gjagje në verë. A thamë do përmbys e i bota? Ke ku përmbys. Ku përmbys. Ngele pa buk. Ngele... Sa do të e mbande shokur amis, po... Jo, kam shumë frik nga kjo situatë që po ndodhë. Që të themë mund të shukur? Qa ka për të qeshur ti më? Qa ka për të qeshur? Kush po qeshur? Po mundi më? Jo, më jo. Por është ti qa ke këtë qeshur ti? Qeshur se lavëruam që në... Unë e madhe se do i kje dirama, thot? Ore, mundi? Speechless. Në të rediti. Zdo me thënë në speechless? Ha? Shut up. Mondi, shut up! Pas ka folë atje, pas ka tronditur ata gjithë, s'ka folë shumë bukure, pas kemi në traditën e këtë mikë pritje. Vetë folë, i thua që e kishë përra ati dur vetë. E për të kletën që e ndorit? E pash, e pash, ti e... Si ka mundësi, mund e fri. A më mundi ta të gjëmi që këtë thotu dhe i si? What I felt in front of so much reluctance and so many refusals coming from so far richer countries to open the doors for the Afghans has only one name, shame. It's a history of hospitality, a history of respect towards people in need, a history that is embodied in our first constitution, the canon of the Albanians, where is written that the house of the Albanians belong to God and the guest. Bravo, Iqof. E do ato kitje për kryeministrin, për zotin e shqiptarve në tokë, Edi Rama, bravo. Bravo, djalë, bravo. Ky do të aqoj Shqiprin nga fitoria në fitorie. Ha? Sigurisht. Do të aqoj dhe partia jonë. Marxist-leniniste. E brumosur me veprat e Karl Marxit të Engelsit, Leninit dhe Stalinit. Do të aqoj Shqiprin në tonë socialiste, në fitoria, në fitorie. Në fitorie.
Të marrin të keqe. Apo jo, nga të bëjmë atë që do të bëjmë. Përsa atë që donin të eliminonin u dhe që... A, është një të bëjmë. Më bëjmë mishi, ne, se bazot. E, o, Gjefri. Ha. Tavolina të pëlqyën njërës ishin mbushu? Jo, e kam fjallë. Are duar? Doja të thoshja. Ha. Duhet të quatur kjo një aktivitet kulinarie shqiptare, do më të në ishte gatimi shë shqiptar, besoj. Asin gje, uajsh. Asin gje, uajsh. Në mes New Yorkut gatim shqiptare, kisha quar gulli njërët, ta shefat i Kalezha, ha? Qo e Kalezhanët, kishin, ha? O, agronë, shiko, meru me këto gjerat. Ma, meru ashtë të shiko, o, mundi, me jep qik pami nga sala, të lutem. E do dhonë Fërgesën, tjate. Fërgesën, basami? Afër dritës. Apo Tiranë, Fërgjes Tiranë. E Tiranë, së? Afër dritës, ne avazhjur është Fërgjes Tiranë. Pa jo pjata me lëngë, që është? Si me lëngë. Ajo kështë si me lëngë, këshu. E pjata në mesë, pjata me lëngë, këshu. Si qifqim në janë. Jo, qifqia ishë pjata e trejtë, avonë. Pa Gjefri, thuaj atyre Amerikanë, qifqia hajët e para. Mirë se, do të apresim prapë, këte. Edhe qifqia qëanë, do më si pas kahinave, e? Fërsh, në të tërë Tavë dheu Tiranëse, Tavë Kozi Elbasani, po dhe Sujuk Gjakove. Dhe Sujuk. Qa thua? Në tërë trebat. Angra Sujuk. Po qifqi anglisht, qa të me thënë, Gjefri? Si thuet qifqi anglisht? Qifqi. Ha? Qifqi. Jo, jo, anglisht, da. E do këshu të spjelluar ti? E, të spjelluar. H-F-F-F-F. Qif. Ha, tash. F-K-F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 
nuk spjellohet, se ka ca fjalë, ka ca gërma të vështira. S, E, E. Po. Po mirë, kjo ngjarje do shënohet kalendarin e... Haroj, kthehet festë kombëtare. Ashtu? Mondi, me të kthyer Edi Rama, dua t'i bëhet pritje speciale qenërinas. D'akord, Gjefri? D'akord. Do më thënë. Nderoj veten, nderoj Shqipërinë, se tani u tha atyre që Shqipëria është e hapur për të gjithë, për gjithë njerëzit që kanë nevojë të vinë në Shqipëri. 50.000 do vinin vetëm datën këtë javën e parë të qershorit. 50.000. Po si? 5.000 or 5.000. 5.000, po mirë shumë si. 1.200 që erdhën ishin britanikë, është tjetër gjë, mos e ndërtoj me turistëve. As zero, as zero, do vinë nga Bangladeshi. Dhe ata që do vinë këtu, do bëhen shqiptar. Shqiptar, se do ikin shqiptar. A, se nga që ikin shqiptar, a, nuk shtohet popullësia, po në vënd, sepse vinë... Janë logaritur, o në është planifikuar, më shumë se 1.200.000 s'kemi për të ngajnë ne, këshu që sa do vinë, aqë duhet të ikin. A, që? Mos në bjerë ata ikim dhe ne? Të ikim e kënë. Po që ashtetit do me hedhin mua? Po që këti me short pasaj, bet me short e. Po ti Gjefri ku do shkosh? Unë e kam, o Më trishtove me këto. Më së trishtove. Më kërën sa pushtet e futi një publicitet aty mundit të dërëzër e i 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 dërëzër. I qofë se kujtohesh, ore, Gjefri, folem diqka bashkëneve, se gjdo të thot në jo bordero. Bordero, këta që vendosin për çmimet. Bordi, bordero. Bordero janë kulmereshin rrogat që moti ogon. E nga trojon. Bord, jo bordero. E, i dhja fajnë qeverisë, dhe është. Êshtë bordi, ta shikoni. Ure, dakor, mos dakor. Mos i këtesit nga qeveria. Po, 2500 lek nafta. E, për qarë të përsh? Qa bordi është 2500 lek nafta? Po, bordi se... I shikon në bursë të bregon. Qa bursë? Bursa të tjeshtë jepen kur e të nëzësi pa shkollë, pa dekë shkollë. A, sa mbra pa je, bro. Ore, një student, del me 10-ta, në gjimnazë, dhe në shkollë të artë ku shkon, shkon me bursë, pa lekë. Në regullë. Pra, kjo është bursa. Qa bursa shikojnë këta? Po e nga të rova unë. Po që, se si kuptonë bursën ti? Ore, rite, goni, rite. Thoju atyre dhe bursës. E sa me një student? Bursa është qytet në Turqi. Në Turqi, e të të thëmë atyre... Julje, e. Mondi ka lidhe me bursën në Turqi? Po, rësishtë televizë turizmi. Televizë turizmi. Edhe qa, si ka dalë vendimi? Qëmimet fluturojnë në statosferë. Nafta do blijet 228, 2480, 2500. Rritet e benzina e shkonë, 2480, gazi nuk ndryshonë. Po gazi që nja, po ështojme me forca tona. Po nuk argjohet ashtë i në verë, gazi. Gazi, e? Po janë të vendosur në parametre këshu, që a theve mundi?
A s'ka folu Erion Braqa, thot. Erion? I ka bërë mut fare. Spajtojt, a ju kallin e fermir. I ka shar mundi, qa shkruan? Nafta tani, nga 120 dolar fuqi në 31 maj, në 112-113 dolar fuqi tani. Me që po shisni me 248 lek litri, jo për gjithë tjetër. Se ju shisni si pas bursës, apo jo? Jo si pas rezervave të rafinerive, e si pas rezervave të tuaja kur blini nga rafinerit. Apo jo? Oil, 112-86, do më thëmë minus 2.10. Pra është rritur në... është... Mondi, nesër në mëngjes, duat mi marrë këta të borderos. Bordin o bordin, bordero prapë. Po do më falësh një sekundë se e kam qikë me dhe. Këta të bordin? Qa të gjeti ty se unë e kam fiksim të athem bordero? Mund të athem dhe bordello, po s'ma lehen edukata. Po thoj që... Tash bordero, po ti qa të duhet? Mirë për... Po qfarë, po bordero më për qenë pra? Mirë o mirë. Thoj këtyre të borderos? Nesër të ndrojët qmimi. Ja, po dhjoj, ashtë ty. Mas një ave të ashtë i kytë qmim dojet, nuk lëvis. Qa të tua? Po një një hapë mblidhen këta, kanë dhe këta punë oko në ti. Po Gjefri, po mblidhi orë nesër, se qa të gjithë të pëse? Po, po, ti më vjen... Po, ti mirë që jesë me atë motori që jeshtu në ujë. Po, ne kemi makina, dhe. Po, ti makina, ke parë në njerë saj dirë, me është trafiku të ashtë i përdurës. Po e di, flot. Për një orë gjysmë shkon tani. Më para shkoje për një orë 45 minuta. Ja, është liruar tani. Është liruar trafiku. Edhe trafiku në Tiranë çfryn për mrekulli. Ka lezet. Po si shpjegohet, Gjefri, domethënë populli ynë mësohet apo mësohet me ritmin e çmimit edhe se ndjen? Po se ndjen apo nisi? Apo është në fillim thotë sa të futesh pak. E, pasaj. Se ndjen fare. Fare. Kish dalë ky djalë ky aktivisti. Ky që doli njërë... A të klapaj, po e kemi patur dhe këtu ne. U, a ju që doli. Edhe... Po ky ku punon ndër? Ashtë pra aktivista, shoqëria civile. Aktivist, po stanë që fillovi punë. Jo, jo. E mirë më Po fillon të punë, ka fshon dhe gjunë. Mirë më falë. E ka thonë që aty të dera do në kesh. Ramës. Aaaa. E, dhe jojnë qikë. E, po e tha kjo që. Peruar barometrit, unë kam bërë disa kërkime zyrtare këto. Rreth 900 mijë qytetarë sot jetojnë nën minimumin jetik. 30% e qytetarëve. Minimumi jetik, si pas një raporti të vitit 2016 dhe një raporti tjetër të vitit 2020 të avokatit popullit, është 17.850 lek të reja në muaj për një qytetar. Që do të thot, kjo shumëzohet herë 4 për mesatarin që ka një familje shqiptare si pas Instatit. Pra që një familje shqiptare të bë një jetë aty në kufit e minimumit jetik i duhet 17.850 lek për person, her 4 persona në muaj. Mesatarja e pensionit të pleqërisë në zonat urbane në Republikën e Shqipërisë është 16.254 lek, dukshëm nën minimumin jetik. Këta 900.000 qytetarë që janë kategoria kryesisht e personave ndihmë ekonomike, invalidëve, e me radhë, janë kategori qytetarësh që sot në Republikën e Shqipërisë jetojnë shkencërisht nën minimumin jetik që avokati popujt ka përcaktuar nga studimet e veta si i nevojshëm për të garantuar bazën jetike. Këto statistika i numurova dhe i rendita për të treguar se pse ky vend vetëm vitin e fundit ka rënë me mbi 30.000 banor, vetëm 10 vitet e fundit është ulur popullsia me mbi 200.000 banor. Dhe në këtë situatë unë po perifrazoj vetëm një strofë nga një poezi satirike shumë interesante. Mblidhni tani kapistrat që të mbani me shpenzime të huajt dhe ministrat bargderat si puna ime, si puna jote. Me që se kemi nevoj më pak hani t'ju t'je proj, edhe njerë, gëdhënden në kokë. Me që se keni nevoj më pak hani t'ju t'je proj. Sa kam grënë, te ministra do me thënë që më ftonin për të ngrënë. Ua sa e bukur kjo. Pra shumë e bukur. Hani më pak që të të proj. Se thjesht mund. Mondi, të urdhëroj. Në mënyrë më urgjente, do të kryosh një fondacion, fondacioni i rripave. I rripave. Si unë bjo dhe mjerë sa, apo? I për rripa, jo. U e nga trova me ato gjupat. Jo, gjupat, jo. Të rripave. Do mbli dhe rripa. Dhe dua në shtator, në tetor, për vitin e ri. Gjefrin e dua kaq bel. E bej vetëm, e bej dhe para vitit të ri. E bën. E bej. Ja, ja.
do mbi dhe ripa, do ashpunda njerëzë si fejkof, me fjal, pra dhe slogani do jetë. Që të teproj, hani pak. Edhe, bëjmë ekonomi. Hani pak, të teproj, shumë e bukur. Isha në lushnje sot. Zdo një lushnje? Si zdua. More dhe është ti, preshi po kalon kolaps. E më gjuna dhe ata dhe pashe dhe u... Preshi në kriz. Vajti në vend, ishe në vend i preshi. Tje. Po, ki fola dhe preshi të sy në sy. Mora dhe presh me vete. E, pa në arriti ka i shpet. Po jo, se... Faktikisht, unë kësha një kjese me... Kjese me të vete, oqen, më thana ata jo me kjese. Edhe mora preshin, unë. Mora dhe i për ty. Sur s'ma dhe, apo... e, në protest fshatare, gjuna. Gjuna. E, sa do që ka fole Rioni, po përseri, merdi shumë keqë. Nuk shitet preshi lushnjës më... Preshi lushnjës? Si? Në Ukrajinë e kërkonin, faktikisht. Shumë fare, preshin dhe lakra. Po, janë futen këta që manipulojnë. Ja, ndiqje fshatarët protestusit. Prodhimet e kësaj fushë të muzeqes në këtë periudhë duhet të ishin në treg, por në sipërfaqet e mbjella ndodhet traktori për të korr preshin e pashitur. Kemi mbjellur 1 hektar tokë presh. Nuk kemi marr asnjë lek këtu. 6 milion i ka marr kredi që e kanë punuar këtë tokë. E kanë të vështirë të paguajnë edhe traktoristin, të cilin e kanë punësuar për korrjen e preshit. Se nga do t'i gjejnë lekë do paguaj mua këtu, se kuptoj, nuk e di. Dhe mua më vjen keq se si do t'ja marrë këto lek, nafta ka vajtur çmime shtrydhur shumë. Nuk e përballojmë dot asnjë. Edhe zëtori kërkon po si hodhe naftë nuk vjen dot në punë. Dështimet të tilla në bujësi ndodhin edhe për shkak se fermerët nuk orientohen për mbjelljen e kulturave që ka nevojë tregu. Çfarë thua më? Vetë ju sa mbjell. Do mbledhim, krijojmë shoqatën, të mbrojmë preshin. Duhet të vërë në janë gjyna. Ha? Duhet. Gjyna, më buri dhe... Ku që i themi neve, këj tigri Tironës që bëm pun, kë hapë preshin... Fërë të e që në haftën e punën me presh. Nuk e di, nuk e di. Êshtë si aji mua beti Vishos, në Alpazar, me Vishon, e mamë ndave, të qmimi preshit, e mamë ndja shikoj. Urdoni, zotri, vepër arti, mos e shikoj si presh, shikoj si vepër arti, në korniz. Një njeri në Amerikë vuri një banane, e ngjiti 120.000 dollar, unë me 10.000 euro. Kam punuar një muaj mbi të. Shikoj, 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 shikoj. Po, që kuptimi ka kjo? Në çdo kënd që ta shikosh këtë, ja, bëj pak më tutje, shtiu një bif më tutje, shikoj? Po, e shikoj. E pe, gjithë këtu tani naj, shumë bukur. Pra, në çdo pozicion që te shikon, kish presh. A, mesajji veprës? Mesajji veprës, mos fluturo me presh në bidhë për vitin e ri. Kam bërgjët. Pse o Gjefri, kështu do vi mua beti, do fluturoj me presh. Andaj më the mua ti atë që erdhe shpejt. Që më the mua erdhe... E pas ke kuptuar, e? E pas ke kuptuar, se me naftë nuk vjen do të shpejt. Me naftë të zvjen do të shpejt. Do ti me presho. Kjo shpesit ma dhe preshin, Gjefri. Është si puna ati në Sardinit me gomarin që i vuri piper mrapa se s'gjitë dhe të malohen dhe pasaj s'ma i gomarin. E tha t'i fuse një vetë sa t'i gjitë me... E shumë interesante kjo. Shumë interesante. Do të themë në një tjetër? Jo, jo. Do. Publicitet. Lodes, lodes. Publicitet, po. E ka plasur një debat në për studio më Gjefri. Me qërë do mbaje në kërë? Po jo më pra të njarin e librajit. Me fjallë more të softuan atë vajzë, nuk ka ngellur emision pa folur më me lajme, me këto qa janë ku janë. Qërë thua? O, po kur ta them nga më gjithë ngriu, shtriu e lësho dhe meru me atë vajzën. Jo po ka faj, jo po e ka tratuar, ca s'ka faj, si që meret në prisi milet të jynë. Po që. Që ke thënë ti që unë jam Amerikan të ani, po popull më lafazan se ju shqiptarët, më the mua. Ta kam thënë atë. Pa dhe, më the mua ti që ju shqiptarët, ju fletë bytha para më në mjesë. Pa, tjetë ti e ke vendre dhe vetë je frenuar, si, sigur je
Timi ke mbajtur, Jeffrey. Ndryshe kush e di se ku do shkonte. Edhe çfarë ndodhi më shumë? Edhe ishte ky emisioni Gra dhe Gra, çaj ka kjo. Gra dhe Gra dhe plaka. Gra dhe vajza, nuk e di si e ka. Edhe shikojnë çik debatin. Kur unë të shoh komshin që hyn tek ajo dhoma, unë tmerrohem. Si merr komshiu? Ai nuk tmerrohet, sepse ai do ta tregoj komshiut vet që të laj sedrën dhe fytyrën me komshiun që ka çdo ditë aty që çon bën nusja. Dhe prandaj futen ato, prandaj neve themu gjithmonë që ne të unë të mbyslim shyrit e bloku, ne nuk e kuptojmë kaq mirë të gjën. Dhe kjo tash në atë logjikën e tyre ka tradhtuar, ka fut burrën e hujt e shtëpia tjetrit. E ka fut 17 i zeta, ai nuk është e vogël më, e ka futur, e ka marrë, e ka ngjitur, ka kalu komshin, ka kalu Naimin, ka kalu Xhemilen. Është gjithë kati dytë, ka marrë burrin e huj dhe ka futur dhe shpje që pagun ai tjetrin imigracion që më lodhe djali. Ti e qytetaria, ti e ai njeriu që ke në dorë këtë gjën ta bësh të madh, sepse aty në fshat ashtu është historia, do zgjidhet dhe rregulloj. Ajo të mërshme është, por tash ti këtë gjën, kjo është qytetaria dhe ti këtë nuk po të po emancipon atë gruan në fshat, nuk po të bëj dorë po as gjë, sa se nuk po emancipon dot. Po pse vërtet kjo vajza, çaka? Pse ngrihet në këmbë vërtet kjo? Po se jo, më bush me ndimë më mirë ashtu. Me të vërtitur, o? Po jo, jo. A i që të themi edhe unë nuk e komentoj do të një fjallë, po... Pagoj. Realisht, mirë është të shikojnë edhe njëherë këto emisionet, të diskutojnë edhe njëherë nga e para. Studioni me më... Po, më dhe. Më të qetë, një si njarë. Më qetë, më qetë, më qetë. Do shtë të nëzini në një konkluzion. Gjëfë se ti do ishe në një rast të tjilë, si do qeshe? Si. Të dërëtëve emision? Ha? Jo, jo, që ose do të kapnin ty me dashnore. Ku të më kapnin? Ha? Ku të më kapnin? Si ku të kapnin? Po jo. Si po jo? Kapen ata që s'din, goni. Aaa, është... Naivet, naivet. Ditë të fshesh, ditë, vidhë. Zitë të fshesh, mos vidhë. A, po ke drejtë këto. Ke shumë dhe drejtë. Me këtë mësimë, ka që të menqë, a? Se më ka thënë që do të për në një njoje për kështu ti. Njoje? E, që të kryon një njoje. Po, që ke... Do të bësh një martesë si këj? Kush? Këj që martua me detin. Martua me detin, e? E ka dashuruar, po... Kuara u martua me detin, shikoje. Buri martojt me detin, pamjet bën viralin rje, premtoj se do të të mbroj gjithmonë. Është me tuf me lurje dhe vellon, e shikon vellon? Martojt me detin, ta një këj, Gjefri. Në qofë se shkon ti dhe futesh nudo në detë. Në zirë këj me shpinë? Në zirë këj, e? Po në qofë se këj për shumë të gjenë ty nudo në detë, po ku vjen këj ti e brëna detë, që atë që i ke kapur gruan këti? Ka grancë. Ka grancë, e? Ose më vjen më thot një turp të kesh, me eth një palashu i vesh, e? Po e kam fjallë në këshu, Gjefri. Në më konë që ti futesh brënda dhe, ose këj, do e të bëj dashuri me detin këj, pëja? Do bëj, pëja? Do bëj dhe këj. Edhe këta da bregu, shhh. Dua të kitë, je. Jo, e kam fjallën pëse mos keshë edhe ti, se jo, në Amerikë gjitha jo që anë, me një pjesë martohë. Kam rezervuar, më. Mund, dë martohësh me rezervuar? Më bukurës. He? Me lutën e fshatarët, na jep të vadisim. Lërë, dhe shë. Se që të baja, po bretë kosat. Kush nuk të lavderonë, më. Shumë interesante, shumë interesante. Urdo? Batjora, më dy. Ka thua? Por e... Po, Gjefri... Po, po se të martojsh me vjosën? Të le di kapre, së la gjepre. Ha? Po të le Leonardoje? Nëjse, unë e bëra ofertën time. Jo, ti falem dhe. Qa do të të themë? Do të të themë një natë në mirë të ëmbën? A, ba. A dhe qëtë kupton apo jo? Thoj bubur. Dashurmik ishte gjithka e përgatitur për mbrëmjen e sotme. Unë dhe Gjefri urojmë një natë të qetë, natë të mirë dhe mirë pafshim nesër. Nesër. Si mbrëmja e fundit për t'i avë në Fake Off. Natë e mirë. Natë e mirë.